Kamerat janë zvoglu gazetar, gazetar. Atëherë, faleminderit edhe një herë për pjesëmarrjen tuaj, për konsistencën edhe tuajën në përcjellje të përpjekjes së 15 për konstituimin e kuvendit dhe përpjekjen e 5 për të votu një komision për procedurë të votimit të fshehtë të deputetëve të kuvendit për zgjedhjen e kryetares së kuvendit dhe nënkryetarëve të kuvendit. Po shihet që përderisa po vazhdon kjo përpjekje çdo 48 orë, në anën tjetër po vazhdojnë disa përpjekje jashtë kësaj ndërtese me mandat të deputetëve të kota, të pasuksesshme, për të ndërhyrë në procese të cilat shumë thjesht do të mund të kanalizoheshin dhe merrej vendimmarrja e mirëfilltë brenda Kuvendit të konstituar, siç e pamë me përpjekjen e dështuar të Lidhjes Demokratike të Kosovës për të ndiku tek tërheqja e vendimit të Zyrës së Rregullatorit për Energjinë, një përpjekje e cila është për keqardhje, kur dikush me gjithë përvojë në legjislativ edhe në ekzekutiv, nuk e kupton saktë ose nuk e ka të qartë vendimmarrjen e një organi të pavarur ose rregullatorit të energjisë. Kjo është për fatkeqësi jo vetëm për formën se si po zhvillohet dinamika e vendimmarrjes jashtë kuvendit, por edhe për vendimmarrjen përbrenda apo mos vendimmarrjen e mos pjesëmarrjen e këtyre partive në proces të votimit. Tani tek pyetja juaj konkrete, po, kryeministri Kurti, kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje ka marrë ftesën dhe besoj se përgjigja është pozitive për pjesëmarrje në takim, nënkuptohet që takimi ka të bëjë me konstituimin e kuvendit. Për arsye se nuk mundet që zyrja e presidentes të përdoret siç nuk është përdorur për marrëveshje politike, ato bëhen mes të grupeve politike ose partive politike. Por do të diskutohet ky proces këtu që po dështon, me mungesë pjesëmarrje në votim të një numri të konsiderueshëm të deputetëve dhe natyrisht për hapat tutje. Zgjidhja është shumë e qartë. Ne e kemi dhënë atë propozim, e kemi trajtuar në diskutim edhe me përfaqësues të partive politike kur kanë marrë pjesë dhe në takimet konsultative kur i ka ftu kryesuesi i seancës zotri Dehari, pastaj edhe kryeministri Kurti ka dërgu ftesë dy kryetarëve të partive, edhe Partisë Demokratike edhe Lidhjes Demokratike për të njëjtin proces, nënkuptohet që nënkryetar kanë tri grupet më të mëdha parlamentare, në këtë rast i bie kryetarin dhe nënkryetarin Lëvizja Vetëvendosje dhe dy nënkryetarë tjerë Partia Demokratike dhe Lidhja Demokratike. Prandaj, ai propozim është themi në tavolinë dhe ai do duhej të trajtohej me seriozitet në mënyrë që të fillon pastaj rrjedhja e afateve për votimin e qeverisë. Dhe gatshëm me bo lëvizje qëndrime, me, me i dëgju propozimet e partive të tjera edhe me gjetë një farë mesi që me ecë proceset përpara edhe mos me qenë që këta këtë të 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 kohën që po e dim që me qenë duke orë, me dëgju që po ndërprehet edhe me vazhdu me po se çka po thuhet këtu në hallë. Po, nëse mendoni se edhe për ne është argëtuese kjo punë, dijeni se nuk është, e shohim vetë, të gjithë kemi mbetur peng të një afati, i cili është i përcaktuar me rregullore të kuvendit, por në asnjë rrethanë askush në një farë forme nuk e mendon se është situatë normale në të cilën ne duhet të bëjmë përpjekje të njëjta apo të vazhdueshme. Qëndrimi për të ndryshuar është i atyre që nuk po marrin pjesë në votim. Dhe unë shpresoj që kjo edhe do të konfirmohet, tashmë e dim megjithatë në mënyrën se si ishte shkruar kërkesa e një grupi parlamentar, të cilët nuk kanë nënkryetar të kuvendit, në këtë rast Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës për gjykatën kushtetuese, është e tillë që mund dhe mos jetë e pranueshme, megjithatë i takon gjykatës të deklarohet për atë kërkesë, por që është shumë e rëndësishme të dihet roli dhe funksioni i secilit. Unë nuk e di pse prapë po e ritheksoj cili është misioni i atyre që vijnë edhe nuk marrin pjesë në votim. Për arsye se vota për kundër dhe abstenim është votë e cila është e përcaktuar qartë me aktgjykim gjykatës. Për këtë seancë, do të thotë për seancën konstituive. Ne vazhdimisht po e konstatojmë mungesë të kuorumit, apo e shohim që nuk është ashtu. 115 deputet ishin, vetëm 57 kanë marrë pjesë në votim. Që i bie që drejt për drejt sot ka mund të ndryshohet kjo situatë. Nëse ata do të merrnin pjesë në votim me deklarimin e tyre për voten për kundër apo për abstenim. Në fakt ne jemi duke votu për zonjën Haxhiu, që këto 5 seancat e fundit, po të kalojmë prej kësaj situate. Do me thënë bllokimi Mirë, po pajtohem që ata mund të mos pajtohen me votimin e fshehtë, mund të kenë mendim tjetër. Edhe pse votimi i fshehtë mund të sillte një rezultat tjetër, prej prej informacion. Po një rezultat tjetër për arsye se si, sipas edhe prezantimit edhe vullnetit të deputetëve të partive tjera, tregohet që ata nuk kanë kundërshti në raport me kandidatin, që nuk do duhej të kishin as të tjerët, për arsye se nuk mundesh t'ia përcaktosh kandidatin partisë fituese në zgjedhje. Ata po kërkojnë këtë. Njëjtë sikurse po e ripërsërisim për të dhjetën herë që edhe ne nuk do t'ju përcaktojmë kandidatët partive tjera për nënkryetar të Kuvendit. Prandaj, ata po e tregojnë mosbesimin në proces dhe në deputetë të tyre. Nuk po e tregojnë ata besimin në një proces i cili do do e zgjidhte këtë ngërç dhe do të fillonim të merreshim me probleme të cilat me të vërtetë na takon të merremi dhe për të cilat kemi kërku votë. Mu çka çka unë mund të deklaroj në këtë rast ose çka më është e qartë për mua në këtë moment është që ka vullnet për t'u votu zonja Haxhiu nga përfaqësues të subjekteve të cilat të cilët nuk do e bëjnë këtë me presionin e subjekteve të tyre. Në rast se të gjitha subjektet janë të bindur për votën e deputetëve të tyre, nuk duhet të kishin asnjë problem për këtë proces votimit. Pastaj ekziston edhe një mundësi tjetër, që e kemi thënë edhe atë, nëse kanë kundërshti me procesin, le të kryhet si procedurë dhe pastaj le ta kontestojnë kudo që njëjtë sikurse e kontestuan tani këtë fazë të procesit në Gjykatën Kushtetuese. Po, Marigona. Për arsye se kemi mbetë në një pikë të rendit të ditës, në të cilin po konstatohet mungesë e kuorumit vazhdimisht. Po them edhe një herë, edhe para dy dite, 48 orë ma herët këtu e kam përsërit. Le të votojnë kundër, sot kanë mund ta rrëzojnë këtë propozim. Sikur të merrnin pjesë në votim. Kjo pikë duhet të kalohet. Nuk mund të ngecim në këtë pikë. Domethënë, sikur të fillon diçka tjetër, ato do të jetë ndryshimi i rendit ditës pa pa një përmbyllje të kësaj pike. Po, po megjithatë është pikë e cila është vendosur nga ju, jo nga Është vendosur nga kryesuesi i seancës, nuk është vendosur nga unë, as nga ne, është vendosur nga kryesuesi i seancës me një vendim që mund të lehtësohet votimi ose vendimmarrja në një procedurë e cila edhe parashihet edhe me rregulloret e Kuvendit, edhe me procedurat të cilat janë të parapara me aktgjykim Gjykatës Kushtetuese për seancën konstituive. Po ftesat nuk i ka dërgu kryeministri Kurti, i ka dërgu presidentja Osmani, prandaj formatin e takimit e ka caktu presidentja dhe në atë format besoj që ka ftu drejtuesit e partive politike që janë të përfaqësuara në Kuvendin e Republikës së Kosovës apo koalicionet në grup siç janë siç janë listuar pranë Komisionit Qendror Zgjedhor me pjesëmarrje në zgjedhje. Prandaj ai format është i përcaktuar nga zyra e presidentes dhe në atë format merr pjesë edhe kryeministri Kurti, kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje si përfaqësues i deputetëve dhe natyrisht i listës së përbashkët me cilën kemi garu. Nismën e përfaqëson besoj zoti Haradinaj në këtë takim në rast se ka shku në atë format të ftesës. Po. Po, negociatat politike nënkuptohet që janë në mes të subjekteve politike për qeverisje, nuk ndodhin ato në zyrën e presidentes. Diskutimi për zhbllokimin e situatës për seancën konstituive, jo për pa, domethënë proceset që do pasojnë. Okej, ju faleminderit shumë.